Në vazhdim e inspektimit të punimeve që po kryen në rrugët kryesore dhe ato dytësore të qytetit, edhe sot kreu i bashkisë Gjirokastrës Zoti Flamur Bime ka prezantuar një tjetër vepër të madhe që do të sjellë një tjetër pamje për katër segmentet rrugore e përkatësisht për rrugën e cila ndodhet pas shtëpisë të moshuarve. Kjo rrugë ishte kthyer në një shqetësim të vazhdueshëm për banorët të cilët kanë populluar kohët e fundit këtë zonë. Shqetësimet kanë qenë të ndryshme, kryesisht të lidhura me kanalizimet e ujrave të zeza, si dhe me ndriçimin e të tjerë. Ndërsa në implementimin e këtij projekti, synohet që të marrin fund këto probleme. Një shtesë që i bëhet qytetit muze në kuptimin e zonës urban dhe natyrisht, siç e shikoni, jemi në një përmas shumë të zgjeruar sepse së bashku me rrugën që ne jemi sot, janë edhe katër rrugë të tjera, janë dy nivelet mbi ne, po njëkohësisht është edhe rruga nga Kodre Shtufi që bashkohet me Unazën në Grohot, që do ta prezantojmë më mbrapa, por unë do të thoshja se këto tre rrugë janë njëra, do të thënë në vazhdim të njëra tjetrës, në nivele të ndryshme, janë një fond prej 9.7 milion lekë të reja dhe natyrisht në radhë parë është formimi i trupeve të rrugës dhe sistemi asfaltimi i saj, por është një përmas të madhe muret mbajtëse sepse nivellet dhe disnivellet për të krijuar trupin e rrugës kanë bërë të domosdoshme ndërtimin e këtyre mureve mbajtëse që janë dhe të formimit të trupit të rrugës siç thash. Bashkë me gjithë formimin e trupit rrugës dhe sistemin asfaltimin, është planifikuar edhe ndriçimi. Dhe në fazën tjetër janë, sa ka qenë një zonë problematike, ashtu si që keni transmituar edhe ju në televizionet tuaj, për ujrat e zeza. Por duke qenë tashi në zhvillimet e projekteve, brënda tyre kanë edhe këte element të rëndësishëm, pasnaj kanë sistem, kanë gjelbrimin e tyre, që gjelbrimi do tjetë pothuaj se jo vetëm për pjesë të rrugve, por edhe në gjithë zonën kodrinore, në pjesë të caktuara që janë pjesë, si thuash, jo toka të pronarve, por si përfaqe publike. 9.7 milion lekë të reja është fundi akorduar për të zbatuar këtë projekt të rëndësishëm, i cili do të lidh disa lagje.